Zëdhënësi I Policisë Rajonale Vesel Gashi njofton se drejtoria Policisë Rajonale në Prizren tani në këto ditë nxehta ka një varg aktivitetesh, të cilat është duke I bërë. Ai tregon se pasi që tani më I kemi rrugët me plot automjete, për shkak të bashkëdhetarëve tanë që janë kthyer tek familjet e tyre, e ne I kemi mirëpritur me respekt ata. Prandaj njësiti I trafikut rajonal ka marrë të gjitha masat preventive për ndalimin e aksidenteve në rrugë. Njësia trafikut rajonal I ka ndërmarrë të gjitha masat e duhur me qëllim të krijimit me të një ambienti të sigurt për të gjithë pjesëmarrësit në trafik, po ashtu në zbatim të urnë të operativ sezoni veror, I ka ndërmarrë edhe një serë veprimesh, duke pas parasysh edhe plane operative që ndërlidhen me mos respektimin e shpejtësisë, përdorimin e celularit, këtë rast me qëllim të rregullimit të komunikacionit dhe parandalimit të aksidenteve në komunikacion në rrugor, kemi filluar me përdorimin e dronit, një diçka që është edhe një aktivitet I shtuar dhe ndikon në aspektin preventiv në parandalimin e aksidenteve në rrugë. Tani në rrugët e qytetit dhe të rajonit e prezent, por në përgjithësi në rrugët e Kosovës, kemi një shtim të automjeteve për arsye se kemi ardhjen e mërgjimtarve, mirë po kemi një gjendje stabile, kemi një shtim të aksidenteve, mirë po kryesisht janë aksidente të cilat janë me dëm materiale dhe rastet me lëndime të leta. Fatmirësisht në këtë kohë nuk kemi ndonjë aksident me lëndime të rënda apo me faletin. Përderisa I me këtë rast të bëri edhe një apel që të shtohet kujdesi, të respektohen bashkëdhetarët dhe të zbatohet ligji në komunikacion si ligjet e mirësjelljes. Po, drejtoria rajonale në Prizren, bashkëpunim me stacionet, në këtë rast edhe me njësitë sektorale dhe me zyrtarët në komunitet, është patrulluar me qëllim që të përcjellim disa këshillat të cilat edhe ditë më parë kemi bërë për qytetarët, këshillat këto të cilat u dedikohen qytetarëve dhe bazohen në urdhën operativ sezoni veror që kanë të bëjnë me sigurinë e përgjithshme, me qëllim që t'ua përcjellim qytetarëve dhe bizneseve që të jenë të kujdesshëm për arsye se jemi në fazën që është më e ngarkuar ku prezenca e qytetarëve vrehet si në rrugë ashtu edhe në dyqanet apo të zyrtarë të ndryshme, me qëllim që ata të jenë të kujdesshëm të mos ndodhë ndonjë rast apo një incident. Po edhe nëse vjen te ajo që në mënyrë sa më të shpejtë të njoftohen organet kompetente me qëllim që të ndërmjerë masat e duhur dhe të parandalohen dukurit negative. Është e përkushtuar në rrugën e rendëve të drejtësisë publike, është garant për gjitha këto cilat e ne thëmë dhe I bëjmë thirrje të gjithë shtetarëve që të respektojnë të gjitha ligjet e aplikueshme në Republikën e Kosovës, në të kundërshtën ata të cilët mbijnë ndesh me to, policia do të jetë e pakompromis duke pas parasysh si të vepra penale, të prishjeve të drejtësisë publike, po ashtu edhe të thymja e rregullave në trafik.